Tiran, bebja e lindur në shtëpi vdes në maternitet, nëna rënd. Një foshnje e sapo lindur ka humbur jetën në maternitetin Koçoglu Zheni në Tiran. Ngjarja e rënd ka ndodhur gjatë ditës së djeshme e hën ku në maternitet kanë shkuar në gjinet e rënd 40 vjeçarja VK banues në Tiran me foshnjen 2 javshe. Mësohet se foshnja ka lindur në kushtet e shtëpis dhe vdiq në maternitet, kurse nëna është në gjinet e rënd. Nga veprimet paraprake dhe nga analizat e kryera, rezulton se gruaja vuan nga çrregullime mendore. Për shkak të natyrës delikate të çështjes, por edhe për shkak të gjendjes së gruas, nuk bëhen me dije detaje të tjera. Ndërkohë materialet ju referuan prokurorisë së Tiranës për vlerësim të mëtejshëm.